Lesz. Tash më kujtohet që Shakir Kasniqi me një grup shokësh ose me kanë më oshtarak me folë kështu nga afërsisht një numër për një kompanije është ardhur në frontin e luftimeve në Koshare edhe komandanti i jonë që ishte atë që ishte, që kishim dhe që është një orë të shi Zotir Rustem Berisha më ceftoj mu tha shko natyrisht me pseudonime edhe mere këtë grupin kontrolloje edhe ta sjellsh në front. Jam shkuar aty, kam parë të gjithë shokët, e mëra në sy, i bëra një, e bën përgatitjen, kim bërë më zgaboj edhe gjutje, provë, këto ishin testa, ta kishin përgatitjen, po ne ishte meraku jonë, që të dimë se cili a, kishte me fjalë e njëhte armën që kishte, apo thonte në ajo që i vinte marre për shokët që e dije një. Uka ishte një djalë me trup të lidhur, e themi ne, trup i lidhur, ishte kishte pare shumë të theksura, të ngjyrë të zeza, syt i kishin të mpreft, ishte shumë i kthjellët, ishte inteligjent, i vëmendshëm, kishte një shpirt luftarak, ishte iniciator. Këto më ranë sy tek Uka. Është një ndryshim nga këta luftëtarë në frontin e Koshares, sepse ka patur djem këtu që kanë qenë në luftë edhe në 98-ën, brenda në Kosovë, po ka patur edhe djem që kanë ardhur derë nga diaspora. Edhe ne si oficera, si profesionist, e shikonim dallimin ose ndryshimin ndërmjet këtyre dy kategorive, si mund ta them kështu. Tjetër gjë ndjenja patriotizmi dhe dashuria e tjera ishte të njëjtë, por ata që ishin kanë më herët në luftë ose për lëndime të ndryshme, kishin shkuar në spital, sikur një rast i tillë është edhe Shakiri që bën fjalë. Këta kishin përvojë. Kishin iniciativë, ishin shumë gëzimtar, edhe shumë të shkath, të gjithshëm, që më thonë, më folqë. Kështu ishte edhe Uka ose Shakir. Edhe u kyqën, i kam kyqën Shakirin ose Ukën, edhe shokët e ti, në për pozicione të formacionit tonë, drejt për drejt në luftë. Gjatë fillimit të luftës, të prillit të luftës e Koshares, për mu ka qenë befasia ma madhe ardhja e Ukës në front. Besa, sukun, jo më befasu me nëla që vesh ka ardhe nuk kanë gjenë me luftu, mirë po u ka me këmbulli ka qenë që të mërë pjesë në frontin e Koshares. Dhe mund të thamë ka ardhe si një e porositën, sepse u kënë edhe nisha, luftarë të Koshares kishe nevoj për luftarë të vjetër që kishe një farë mënyre eksperiencë në frontet e luftës, e si të mos u ka isha i që kishte një eksperiencë shumë të madhe. I kam kyqë Shakirin ose Ukën edhe shokët e ti në për pozicione të formacionit tonë, drejt për drejt në luftë. Kaluan ditët, figura e Ukës filloi të binte në sy, binte në sy si një aktivist, shumë i gjallë, shumë aktiv, i disponushëm, më folë edhe fjithar kështu, edhe ishte i sakt në marrjen e detyrave dhe në zbatimin e tyre. Aty ku kom ditë që e kom Ukën, unë kur nuk kom dyshu që do të ketë thymje të asaj pike. Prandaj kam mjaftu në radio lidhje me një zonën e Ukës, edhe unë kom ditë që pika është rregull dhe s'ka nevojë as për kontrol. Ndodhemi në Koshare, në territorin e Kosovës, pra në pozicionit të UÇK-s dhe dëshirojmë që disa fjalë për këtë pikë, për luftimet që keni bërë në këtë pikë. Ne këtu jemi në brigadën 138 Agim Ramadani, pas luftimeve të ashpra që janë bërë, kemi arritur që të marrim pozicionin serbe dhe të futem dikon në thellësitë e Kosovës, domethënë në fshatat koshore botush. Kjo ka qenë një ndër bunkerët serb, mirë po tash është nduar tona. Këtu rrim e kemi një farë strejmë tonin, mirë po ne pikat i kemi prej këtu 4 km me poshtë. Edhe prej këtu i apëm urna që s'ka më bon, s'ka më poni. Që i morim prej brigades atje lartë. Po pa të dëshirë, mundin edhe të prezentoj edhe funksioni juaj. Po, unë jam Shakir Krasniqi, jam nga Grabanica Klinës, kam qenë edhe luftar më parë, isha i plagosur në Kosovë, pas shërimit që kam kryer në Gjermani, kthehem tash në Kosovë dhe jam shumë i kënaqur që kthehem. Dhe kur ktheva këtu e gjeta që vllaznit ton me gjakun e derdhur,
e kanë shliru, do me thonë, është hera por një historinë e shqiptarizmit që thejet kufini shqiptarë e shqiptarë. Mirë po këtë ne do ta mbrojmë me ata gjak që kemë dhe do të derdhim gjak sot jetën e sot ka nevojë që mos të cesëm kufi mes shqiptarëve më për jetë. Jem me qitë krejt tjertë jem marë për Gjermanisë të, jem për jertë porë akum taku ukën në papaj, ku konë natë, o konë një mletë i natë, shtu. Edhe konë shumë interesant, ku pinlinja i të episkatë ushtarëve, kishë borë randë, o konë të rashi, edhe në zohën gjofta, se kështu se shesha se o konë tërë shumë, ju episkatë kemë zlezë një cikore, drita, ndryqime, kësisane. Edhe unë pjafronë në gatë dhe pjalezi i shkrebën, pjavojshë për episkatë më sëstu të të kërkush ty. Tha i, ma në gjiti për kroje, për mështin rresht aty, më pjavoj, tha shtatë gjetë më kështu. Edhe u domna, ajo konë një pik tjetër, vrejtoria o thirke, mi batalion tjetër, unë jëmë konë mi batalion të prend marashit. Ka pas raste ku folëshim në përmjet radiolije dhe në përmjet komandantit, që në odhë heqke. E folësha dhe unë me tabdin, vishja në isha zonin shtu, folëshim thëjke, ha, lasin ish drypjen një një ka nga për shdrypjen këllajnë botur, se i në konë për bali, bjen kjo pjesa me atë pjesën anaj. Me ukët kemi marrë pjesë shumë aksione, aksioni një ndërma të rëndësishme të ka qenë në Shkozë, vendin i qujtu Shkozë, ku aty kemi hasë edhe në mina nga forca serbe, po mirë po edhe nga bombardimet e NATO-s. Aty ka pas disa ushtarë vrarë, ku ndërta kanë qenë edhe me kom të humbun. Kemi hasë në një minë toksore, ku u ka thëjke gjithmonë, aty kur ka mina, thëjke ka armik. Po armikët do më thosh duket veç me forcë. Këtu në Koshore kishim shumë të plagosën edhe krejt ushtarë të shpërndana ne këtë njënë nga bashkë me kolegen. Ju efshim ndimin të plagosërit edhe nga vdër shkëndim se kishë shumë të plagosër edhe për thirëm komandantë më radio lidhe thash ku kur s'po në ndimon. Jemi mjet vetë edhe u ka edhe beni nga kanë thirë të mendu që na jemi tash më vijat para fronde kemi mjet vetë edhe jemi të rezikume. Po thënë ku jeni këta? Edhe kishin përgatit me njëherë një sitën që me orë neve me në ndimue. Edhe një aksion më kujtohet që është këmë zgjatur e kam kërkur edhe se u kundër përgjigj në forësat e kundërshtarit, me ndova se të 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 pësonim. Në këtë rast, në të rishtë afer ishim, po këta ishin shumë thelsi, atëherë kam dhënë urër të të hapet zjarë frontal nga gjitha lojët e armëve, duke të rejtjur vëmëndin kundërshtarit, që të mbulohen me zjarën e këtyre, të mbulohen të rekja këtyre, të shëkukës dhe venet dhe të shokët tjerë. Por, edhe në atë pozicion, në atë regullë të tjerë, ta gjenin vëndë dhe dëpërtonë dhe në të mirën e hecjes, ose të përparimit, sa më të shpet drejt të, me fjat, ligojdimit forcëve të kundërshtarit, të nxjerë e jashtë luftimit atyre, edhe të hecjes të përparimit forcëve tonë në teritorin tonë të Kosovës. Ani të i që mi gjithë që unë nësë ka të të jalë qëtë njësë të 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 Edhe pas përfundimit të luftës, komandant Uka nuk ju nda ushtris. Për të ushtria ishte shenjt, po atë sa ishin të shenjta, edhe atë dheu dhe liria. Shaqiri do të bëhet pjesë e trupave mbrojtëse të Kosovës, ku në shtabin e përgjithshëm kryen detyra të rëndësishme duke vazhduar njëkohësisht edhe ngritjen profesionale. Kapitan Shaqiri ka qenë një pjesë e një boshti shumë të drejtë të tërheqjes nga vlerat e ushtrisë lindore të Kosovës, të cilat kanë qenë të transmetuara në trupat mbrojtëse të Kosovës si trashëgimtarja e ushtrisë lindore të Kosovës. Dhe kapitan Shaqiri do të ishte personifikimi më i duhur i vlerave të ushtrisë lindore të Kosovës, i tiparëve të një luftëtari i cili në rrethana të reja, në rrethana të jashtë luftës dhe të paqes, din të bëjë dhe din të zhvilloj strukturën e mbrojtjes Kosovës, siç kanë qenë trupat mbrojtjes Kosovës, duke ditë me filli edhe sukseset shumë të larta që ai ka arritur gjatë zhvillimit të trupave mbrojtjes Kosovës dhe sidomos një nga kuadrat e shkolluar nga trupat mbrojtjes Kosovës si oficer i dalë nga Akademia mbrojtjes Kosovës dhe Komanda Trajnimi dhe Doktrinës, si një ndër oficerat e parë të shkolluar në këtë akademi. Në shtabin e përgjithshëm ka qenë oficer për mbrojtje të sigurisë. Kemi punuar 4 vite me Ukën. Mas një kohë ai ka shku në shkollën e oficerve në akademi ushtarake. E thira në akademi, e folja me Ukën,